E përbal me e duke e prezentuar intro në ti të albumit të par në jetën e ti. Bëj fjall për e perin Bardi me lem kolik e pashtu edhe shumë pozitiv. Bardi në këto momente për mes intros e ti tregon sakrificat, vështërsit dhe mënyrën se si ka arrit. E ku mprapa vi me shoqrinë e ti duke i ndezur blicat dhe duke jepur kur ajo Bardhi në këto momente me the biggest MMT meriton një kiqi në të Bardhi. Duart rokitje për Bardhin, djali dashur, djali pozitiv, ambicios, gjithmon duke na bar krenar për punën e ti, duke qenë gjithmon falenderus për kontributin që jep muzikës bashk me Çelikun, Jetmirin dhe ekipën e ti, që normal duhet përshëndetur sepse ata janë që t'kam pru këtu ku je. SBS, God bless SBS. Mëte yeah. Hey, the Ice Chico. Yeah. Peligroso. Yeah. Bardhi. Në këtë jeti komplikejt, kur gjë së interesant mund kishë bumu një special, veç nëse mble naj elefant ose naj aeroplan gjigant. Se ndryshe krejti poshe, kom po të mirën e të keqen, kom po shumë sene që së doshtja. E kom po të mirën të ik pëj gojlës, e kom po porën të ik pëj fojdës. Une me bira ndur të ik pëj gojbës, edhe s'kam nurën të ik pëj skomjës. E kom po të ratin të ik pëj foljës, e zemrën e postër të ik pëj ndomjës. Plot shuk, tri, tu or pej fomës, e plot djem të këqi, tu ik pej gjodës. E shumë her jom konun e vet, tu ik pej fjollës. Menja jam o enciklopedi e hortës, ja um gjin të meditu, mu me dis notës. Kur krejt flejn, un me bendën i qoj hollët. Ata e dini njejti jom kon para fomës, ata që mjohin mire din, un jom bor dhe ma hollës. E du hipopin që ata me juve po shprozëm, se për ndryshe une isha kun shumë hortlës. Isha kun në rrug, tu shit kuk ose bruk në këtë buk. Kjom dhe gojt qa dushtu i harli koft, nëse dëm me mu me najt, besëm që vishtu ka duk. Se nëse vjen me provu, për një dit t'i bjen për tuk. Nëse pyt për mund rrug, ka zënë në qa kum kalu, ka zënë që shumë izolu, ka zënë që shkum hek për buk. Depresionin e kum vra, e më këtën të më nuk du, ka zënë kejt haverat mi, qa kum bojnë për këtë rrug. Faleminderit që mi ki qu ketë këshijat, se pejtyne e kom mort mire ne e kom së dyjat. Zot falem për me katët të mija, e jep ju jet hejtira vle ti my gjelozia. Yeah. Leti my gjelozia. Leti my gjelozia. Leti my gjelozia. Leti my gjelozia. Meritoj me kiqi. Yeah. Leti my gjelozia. Ja roskarin gjelozia, o të i my gjelozia. Pike! Bardhito! Qfar drejtësa të drita? Qfar hyrje, qfar hyrje brutale. Qfar hyrje brutale të ozarën. Së onë të këna me my të emisionin që kaldije. I madhje. Ku të kom? Me që kaldije së onë. Ku e kom, ku e kom qekicin. Tja dhona i denema të të arrestoja. Është knasi që e kom të ftum Bardhin në këto momente si gjyqtar i muzikës, meriton një kiqi në këtë emision fitët, në këtë emision për Bardhin. Nuk arreston në këto momente, është i lirë sepse është
në stacionin policisë duke u intervistuar. Po prisë më pak. Dhe duke vazhduar në përfundim. Një big up për policinë. Respekt. E po ashtu edhe mjekësinë, sepse gjithmonë kontribuojnë për shëndetin tonë. Bardhi, është knaqësi që të kom këtu. Faleminderit shumë për ftesën, me shumë knaqësi kom ardhë. Është një vit që ke fillu realisht me u njoft në publik edhe me u dasht. Po, erdhe një farë mënyrë si stuhi, rasisht, të pranun mirë, të afrun reperat në ndryshëm, ju afrove shumë labelave, reperat, respekt, dashni. Gjeth. Po ashtu kontribove me bashkëpunime mes njani tjetrit edhe po vazhdojnë për punon mirë. Do me thonë, ka një vjetë, po mu pëmdoket si me konë ti 3-4 vjetë. Edhe mu ka njerë që ashtë të pëmdoket se po shkojnë sanët shumë shpejt, e ka njerë po doket që ke hiqe 5 vjetë në loj, po na realisht që një vjetë jem. Që sa ke fillu kështu, ma herët me bo muzikë? Ka fillu që 5 vjetë, më i me thonë po. 5 vjetë. Je konë një shpëndam edhe në për jetës sociale, për stilin e mënyrës si ke repovar shpejt, tani po. Qatë bardhin se ka njoft e ka e zbardhi. Piknon tash. Tash. Dashuri, moj dashuri. Tash nis ma shumë. Bardhi po të knon ty. Dashuri, moj dashuri. Bardhi ty gjithmonë një. Big up për Bardhin. Faleminderit. Duart Rokit, jo, publik. Faleminderit. Qysh përshe vetën si reber? Mirë që një vjetë, jëmë balafaqu me shumë tane, edhe po një jëmë mirë. Po vetën po duket... qysh për vlerëson, sa po kontribon? Po kontribojna krejt ekipi SBS të amën shumë, e jena përkushtu maksimalisht, e jena qdo ditë në studio, edhe dilev, jena të punu shumë, po përshohem një tardhë me ma gjotë bashkë, është një vjetë, dy vjetë, tri edhe u kry, po shohem shumë a largë. So e ke pa vetën që të kanë përkraj strada? Këtë vetë e ekstremisht shumë, falemderoj si cilin pej tyne, qdo kanë që më ka përkraj edhe këmë përkraj njëjtë, qdo që gjithë falemderus. Qysh pa ecin raportet me steje dhe e stradës dhe qysh e ke pa ti lojen brenda që je dhe atëherë kur ke qenë jashtë, kur nuk ke qenë shumë aktiv me njohje, me takime, me producenta, me industrinë e muzikës, klubëve e të tjera. Moj me thonë shlirë, ma pora u konë ondër ashtu me orë në industri, me dollë në koncerte, me po njerës të të ditë kongë të është në ndinë shumë e veçantë për ato që e kuptojnë. Po, kur jëmi, këm kuptu shumë dësane tjera që ma herët s'ke mujtë mi po, se që e konë qëto, që e konë në klube, në për studio, me producenta. Këm su shumë për jetë mirët, mas shumë të pej qelikut, për muzikë, kështu që jena bu një ekipi mirë, po funksionojmë bashkë edhe po punojmë për krejt, ashtu, me krejt e kena mirë. Mas mirë të. Qëllë. Qëka kështë dashtë ti me ndryshu prej momentit që i him brenda muzikës në industrinë tonë? Dhe qëka ke mendu që ka diçka ndryshe prej asaj që ti e ke pa? Ndryshe, unë e që akum dishtë me ndryshu me nëjë që e kum bo, se në kongët e mija unë e kum full ndjenja reale, qysh njerë s'kan guxu me full, për shembull, konga, betomi, ka hin loj se u konë shumë e vërtit. Njerët e kanë po që shumë e vërtit si tem. Temat që i këmë trajtu, i në konë ma reale si për djemë, si për femë në atë njëjtë. Konë të dashni, si në mësu mi pos. Pak ma... Jëtë vërtita, pak qësh kanë qef mi pos, jëtë qësh i kanë. Unë e këmë ordë këmë kalzu qësh i kena. Të ki fillu me hip-hop, ta mëna, po? Po, në fillim, po. Pse në fillaj edhe ndryshoj rukëtimi i bardit prej një hip-hop artistit? Filloj me bo njërën tash nështë edhe të pëlqen me bo hip-hop. Po fillove një muzikë tjetër, një kahje tjetër, po, një komercial. Pse e erdhem me këtë vendim? Qajo konsumimi ashtu, në gjithmonë kom punu në këndim, po e kom shfaqve qatë pjesën e reperit. Okay. Që kom dasht me ronë sy, me orën loj, kur kom orën loj, kom kaldu që di edhe me knu. Qysh e erdhen loj, kënë e takove të parin? Të parin e takove e të mirin. Okej, okay. Ke pas tentativa për me ardhë në ndonjë label ose ke dërgu nëj kujt në e-mail për me të marrë në menaxhim ose diçka të tillë para se me ardhë në kontakt me jetë mirin dhe me ardhë në përfundim për me bo diçka me vetëm? Jo, ma herët nuk kom pos ashtu.
Veç e morë në Prishtinë, po shumë rastësisht jemi taku, kemi bisedu edhe kemi po që mëna me punu bashk. Edhe direkt ja kemi fillu, s'kemi prit. Big up për Bardhën. Me bukuroshe? Plot. Sinqeresht? Plot. Me bukuroshe, me të vërtit. Dolën shumë lajme që ke lidhje, jo s'ke në lidhje me ex... Po. Kujto ma bak. Cëllë? Me plot për njënën kove të fundën. Art. Art, Alinda Morina, s'di kushke. Kushke nuk e dive që di që dolën do lajme... Po. Që u kam prej një emisioni dashurie që bënë, po, që pëllëshin. Po. Ona, ona, përshëndes shumë. Po, e përshëndesin kush të pa. E përshëndes shumë onën. O, që, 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 që. Qa bënë? E përshëndete, aja lash një pufje. E përshëndete. E kom shoqit mirë. E ki shoqe? Ke pas di shkan lidhje me... Te onën a jo? Zdi qa po fulli. A ke pas a jo? Sinqeresht dhe kam. E jo, jo. Tregom dhe drejtë, s'është kur gja. Jena veçun e ti në emision. Kena... S'është diçka ona, e she emisionin e kuptan. Jena kon shokt mirë. Që jena kon shokt mirë. S'tash jena shokt... Aja ke... Shokt kësi. Ha? Aja ke... E jo, jo. Ona ka pas me kon pjesë të një videoklipi tem, po... Mare aja ke... Kon nga ushty edhe së bu. Kërë e malë. Dë me thonë s'ka posë diçka reale, okej. Cila të nëndë negative që ti ka jep fama? Nëndë negative që ti ke marrë nga fama? Jo, më nëmë s'mi marrë, po s'po kom ku. Ne? Po jemi të punu non-stop, familja po më ngën, shoqënia po më ngën, qëto ma shumë pi vrej, që nuk e kom atë ku në lirë që ju më dollë ma herët, qëtash po du të menet me punu në studio se... Gjithmonë për lypim ma të mirën, të ngrit nivellet, të rrit edhe kualiteti. Këra me folë tash edhe për bashkëpunime dhe që i ke pas dhe që kemi pas. Kanë fillu shëshria me pas atër mbetje nga Bardhi, përshkak se po të regon s'ki kohë, s'po mundesh me i telefonu, s'po mundesh me i taku, me pini kafe, e të tjera mënyra që i kene pas shëshruarit. A kanë pas hetër atër mbetje nga shëshria jote, sepse... Ka dalin tjetër rrugë Bardhi dhe ndoshta rrugët jënë largu njani me tjetër njën da edhe mund është me pas hatër mbeti nga shok që ke pas në tërvite. Po, menej që ka pas edhe shok që ka pas hatër mbeti, po ta mën dosta që jëmë rritë me ta jo, sa ta maspori jënë krenor që ku morë qëtu ku jëmë edhe s'kan asit tri pa me thonë që kjo qëtash s'po kokus, qëtash shkoj atje i takoj i thiri. Vinë edhe këtu, kështu që kulli... Ka nërënë për mbrëmje rinore për me të pa? Po. A ki ma shumë bukuroshe mbrëmje rinore, apo gjinin në këndërt? Valla, ma shumë bukuroshe. Që shpëdukën koncertet e fundit, ma shumë qashtë të spëdi. Londër je kanë? Po. Ke edhe mbrëmë në Qinku që e përshëndes shumë lullin e kena mikë... Fala lullet. Mikë shpis. Edhe parë që ka pas një numër stërmbushor atë natë, do me thonë të shtunën. Po. Qysh po një është në bërë mbramje? Shumë mirë. Me bukuroshe me. Shqipni në du shumë janë shumë publik e zjartë. Kështu që vi me shumë qafë. Okej. Okay. Në qëfar pozicioni, Bardhi do donte me pa vetën në industrinë e muzikës? Tregona me detaje. Gjithmonë e kompozicionim që jo veç me mëri për vete ashtu, me kon nalt, me boj lek edhe u kry, po gjithmonë kom desht edhe në për Europë, kudo që ka njerës që ngujnë muzikë Shqip, edhe që ka shqiptarë aty që mëjnë mja u kalzu kongë, qërë që kjo shqiptarë ka bënë muzikë të mirë. Për mu, u kon krenari, kur jem kon sënë i kam familje në Gjermani. Edhe shkojshan në Gjermani, shesha shqiptarë të ja u kalzu Gjermanve në stop kongët, që ja ka qitë një kongë, ledri, për shembl. Ja u kalzu ishë në Gjermanve dhe ju pëlqejke, që ajo më kalon një përshtypje të mirë, pse jo mësë më shku muzika Shqip gjithka. Qa të du me po vete, na shtam nuk po ditë, ma sa kohë, bo, me prezentu Shqipë gjithë. Bravo. Kur fole për ledrin, të ki respekt dhe për ledrin dhe për Azetin dhe për shumë emrat të tjerë. Në veçanti, ndoshta i harroj me i përmend sepse bashkëpunon. Si të janë reperët më të fortit për Bardhin si Bardhi? Po flas për përvojës që ke pas dhe që keni bashkëpunu në studio. Po, kën i këm gu ma shumë të kush më pëlqenë ma shumë. Azetin pëlqenë. Ne. Kresha. Big up, dë. Ledri.
Big up. 3-6. Hajde big up. Kone ku mgu, kone ku mgu si fmi gjith, po edhe qëtash pëse jo, unë i katili që na kam su me bo hip hop. Normal. Albumin e kitë përfundum edhe e kitë publikum në për qitore digitale që janë të e dëgju për momentin. Po. Spotify, iTunes, YouTube e të tjera. Por të regoma, cili ka qenë mesajji që ke dosh me dhonë për mes albumit? Mesajji... Dhe si ka fillu Bardhi për me bu një album edhe bravo të qovë sepse je djall i ri. Faleminderit. I generatës sëri hin në New pjesën school. E New Schoolit edhe ke bu album edhe bravo, është respekt që du me thonë je ty punu fort dhe unë jam shumë për krahës në taj. Faleminderit, po puna albumeve është nuk po bojnë kësha po qef me bu ma shumë se është CV për një artist, është gjithmonë mirë për një artist me pos një bagasht mirë në karrierë, si për shembull mixtape, album, çado që është. Albumi ka pas shumë lloj shmëri të këngëve, nuk u kon vetëm një zhanër, ka pas hip hop, ka pas drill, ka pas këngë klube, ka pas gjithçka, më thon konkret storytelling prej jetës gjithçka. Si intro që e dëgju? Po, mesazhi kryesor u kon që unë e kom dish me përcjell të njerëz është që mundesh me mri pe kudo që vjen thjesht duhesh me punu me pas dorem sakrificë, krejtë thumi ka lu edhe pse ju. Mundesh me mri suksesin, veç duhesh me kon shumë punëtor. Se vendose emrin e albumit mi alon? Trëndafili është, që ajo që ta thash tash, është Trëndafili shihet në kovert që del pej betonit. Pa. Betoni përshkruun vendin pej kun vi. Do me thonë, nuk u konë... Ajde në alunar të përshkrujna, do me thonë betoni. Betoni është vendi pe i kujën vi. Të vizitojnë, të duket, vizatojnë. Bravo. Duket betoni. Një beton shto, okay. I qama shto. Që është bravo. Tu qo. Nën kupton dhimbje rrugën, sakrificën që te ke kalu. Po, vendin pe i kujën vi edhe okay. Krejt shto. Do me thonë, edhe qatë u qohet betoni dhe del një trëndafil. Edhe nëse një vend... Trëndafili, jo mëne. Arritjen, je ti. Po, tu arrit okay. Sukses, do me thonë tu arrit. Po mës me vaj... edhe nëse nuk e ujit, javlin më cik, Trëndafilin, thohet, po nëse e ujit, mas e thohet, aj prap del. Edhe nëse kalon një kur shumë e gjatë, që unë e këm pauzu, s'ko mujt me mëri 5 vjetë, po prap ujitja, SBS-i. Bravo. Keni njoft artista ndryshëm si Picasso e të tjerë. Po në këto momente në emision artisti Bardhi duke vizatuar albumin e ti. E falemderoj shumë Azetin për idejën e albumit. Azeti u koni pori. Alona Azeti po. Idejën, bravo. Azeti u koni pori që nga ka thë. Edhe a e tishe? Po. Ha? So? Dhe është që do si në fore? Një qenë. Jeme i Dubai. Mirë për fillim. Ku e tishe? Në Francë. Jeve, një një shinshe, paske... Jo me ndo pak me producent, jo me... Ajtëse... Paska dollë një... Muskallëzë. Një bakësheshe. Ke post shumë të ftumë në album, veqohen emra si Ledri, Lumi, Azeti, Nushi, e të tjerë. Po. Pse zgjodhe këta emra me qenë pjesë e albumit të në të parë? Nuk morët të tjerë. Kon albumi parë, më i me thonë që i kena thirë që ta që i kem ma dosta ashtu, po dosta kem halo. Të su m'ke thirë mu për na jendro. E kena bo që këputin. E kena bo që këputin. Qëta është arrestoj e sen? Ku jenë? Po bëja në kare. Edhe? Edhe, ku posë qef mi posë mas pori njerës që i kena mas miri me ta, po okay. Edhe ata tjirt që s'ku mujt mi thirë, ku me bo album për apë kësmet. Urojmë. Me pasë dhe tjertë. Tjetërin e shetë 300k. Isholla. Po më pëlqenë sinceriteti jotë. Kongën e ki me Azetin, po pa videoklip, që ka dalë për momentin. Po, si pas po. Informacionit që mora ti në janar, e ki Kongën me Azetin prap, po nuk është ma pa videoklip, po është me videoklip. Êshtë të vërtet po. Informacionit që kam, apo është gabim? E pas ke morë shumë informacionin e sakt, po. Ok, big up. O gjeru videoklipi, a? Videoklipi u gjeru, u kry, është videoklip artistik, është kongë artistike që i dedikohet muzikës, karrierës. Bravo. Edhe jenë
dikus disa aktor që kanë me që e kanë lu, po nuk janë anë videoklip, është videoklip me aktor, është një mesazh që përshkruhet, po pelojna pak ekskluzive. Ekskluzive. Kur del. Aktor të Kosovës, Gjermanisë apo Kosovës, Kosovës, po të bëu, po të bëu në Prishtinë. Ka na emër që njohim na për momentin? Jo, nuk janë ashtu artista filma, vjen artista thjesht teatrit normal, disa djem e, i kena do fëmi, kur jem kona të vegjil, tani kur jem rrit, kështu që i kena vendus me zgjedh disa që duken ma shumë sëna. A keshëm e një të vogël që dhe? Paka shumë i gjedhë. Qërgjim anoj var talentit vogël të rriti. Të rriti të bëj hip hop artist. Këshyrim, që aty kem pos plët. Ti bëj, se këta të mlaj kur bëj, po ndalim vejdore. Ekskluzive prap një informacion që e mora se. O, nalo. Nalo iset, ekskluzive prap që e mora është që ki bashkëpunim me Elvana Gjatën, që e përshëndesim shumë, me dhe jurojnë a shëndetër sukseset një duartë rëkitë. Biga për Elvanën. Elvanën sukseset. Qëndron gjithmonë në pjedestal dhe pa marë parasysh aktivitetit të saj, a e ka të shpesht apo jo, gjithmonë ka respektin nga audienca dhe prej meje si meriton që kom shumë respekt për Elvanën. Edhe unë një pej kur i kom pos 3 vjetë, në ashta 4 vjetë, një Elvanën, kështu që është shumë Elvanën është definitivisht njëna prej divave që e kena. Pun, e respektoj shumë. Konga kom e dollë mas kongës mas zetin besoj, po në kongë është edhe DJ Gimi jo që e përshëndes shumë e ozame. E kom legin DJ Gimin, e do me thonë është bashkëpunim mes DJ Gimit mu dhe Elvanës. Perfect. Që Konga është punu prej teje, prej Elvanës, DJ Gimit apo prej kujt? Po, jo bashkë kem bu, Konga ne ka bu Qelik Lipa, Qeliku. E mërë Qeliku e kishë emnin Qelik për i me? Po, se kujna për i thëmë së pëmbësojnë. Lujta krejt. Jo ku menu që e ko kërja po është pasaportën Qelik Lipa, dhe rej, jo, ku e gjetë Qelikon, që kishja të dhe rej. Jo, për një me, së pëmbësojnë për një me ko Qelik. Edhe është Qelik. Qelik që e patit i Dua Lipën. Pytja me është përë që i bojnë. Gjithë. A është bo videoklipi? Videoklipi... Qartë teme ka Konga? është komerciale, është ritmika, është clubbing? Është... Konga është për... Regona diçka? Konga është për dashuri. Okej. Okay. Videoklipi nuk ku bo ka më bo qëtash. A e ki në mendje në i pjesë të Kongës? Po, e kena bo një... Mërë, a ki mendje një pjesë kongës më nëjë qëto pak është? Po mërë, hajt pak. Êshtë apo dhëm zemra, po? Kur pëm shëme tjetër ti. Heq. Pishman, po? Ki mu bo shumë i redi. Që kjo është fillimi? Edhe njerë, apo dhëm zemra. Apo dhëm. Okej, okay, apo dhëm zemra. Kur pëm shëme tjetër ti. Heq. Pishman, po? Ki mu bo shumë i redi. Heq. Edhe, tani? Tani vazhdojnë refreni, po perujnë ashtu. Edhe unë si në rohë, kështë e prapë. Edhe so, dhe so. Unë isha si në vone. E që ti ishë? A po të dhemë zamra, kështë e hajtë edhe njerë, kështë me nëzirë. Kje ka ma nëzirë këjtë kongën. Që kjo pështu. O, da, o, da, zamra, da, e da. Okej. Që kjo pjesë është edhe në TikTok? TikTok. E kem qitë, po. Ku ke dëgjusit më të mirë që me ndonë që e ngojnë bardhen? Që e din ti? Që kë venë kë ngonë mu ma shumë boz, të që e veçonë, si pas statistikave gjana. Bo statistikave kena Tironën, të Porën, Prishtinën, dytën, edhe Ferizoj, mdo këtë është i treti. Okej, okay, jasha, Ferizoj, jasha. Ma shumë jasha, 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 jasha. Jasha, Ferizoj, gjithë, jenë shumë të mirë. Perfekt. Barë, në mes Tironës, edhe Prishtinës, po? Nuk jem ka të vesë ku bojnë nejat ma të mirat. Ku janë matë mirat? Dyat, shumë problem. Pëtëm, bugoroshet, ku janë matë... Shumë problem, Tirona... Ja, kena me zgjith, ashtë mes. Ani nëse zgjith edhe ti, dytë kena me zgjith. Eeeeee, një digab, një digab, eeeeee. Eee, lem shumëre, aqmin se u mërdhina. Ko, edhe Prishtina, edhe Tirona, po ne... Dë gjambart. Po vi shpesh në Prishtin, po jetoj në Tirona... Dë gjambart. Po jetoj në Prishtin, po vi shpesh në Tirona, po thëm Prishtina. Eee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 e
Nice. Po edhe Tiranës janë shumë të mira. Nuk jam të thonë edhe Tiranës janë shumë të mira. Prej sondit, ju bëj apel bukuroshtë të Tiranës, se i zgjeli Prishtina Likët, mos dini ma me bardën. Ave shë, tashtë më ka venë mu përgjigja, kuj e zgjodi. E që tashtë? Unë e tërë e përë. Të
Tërë përë. Tërë përë. Barë, pse nuk kësë gjithë që në përmbramje muzikore me kënu live? Ki zalë me kënu live? Po. Ki edhe kapacitet me kënu live, sepse edhe në këto moment të ki me këndu live, edhe kënu edhe live, a upten. Pse s'kës gjithë me marë maj mikrofonin, DJ-in tënë, edhe me vazhdu live? Si, grupi Pint? Po, bega për Pintat që kënu live. Esti tjetër kush? Unë e di për Pintat, për tjetër kënë s'kom një që kënë live. Nuk e di në ashtë edhe kënu. Okej. Po, normal, du të me këqyre edhe teknikën e klubet. Sto me thonë që si keni show të mirë. Qa është është? Mështë të keç kuptojnë ato. Shuat i kena të mirë. Po pse nuk këndon live, ti si bardh, si një gjenerat e re, me marë mikrofonin edhe me... Maspore është provat sojën bo për kongët që i ki për show, që tashu në sa kum hi edhe sa i kum qitë kongët, po du të gjithë me kon të ju shtru për me ardhë edhe mi knu live, se edhe kur shkon në klub të pagush mi knoq publikun jo me bo eksperimente. Mm-hmm. E për që ato jem të prit edhe teknika e klubit, du me thonë zërimi. Me urrit, niveli. Du të me konë niveli që ti me knu live edhe me uni mirë. Po festivalet i preferon? Po. Ke qenë noj festival? Në festival, halo, jo. A mdoket ke pas me qenë noj pa festival? Jo. A e pas në marrë gabin? Jo, jem të We Love Albania Festival, që komë mojt me 7 maj, besoj. Në Stuttgart, po, We Love Albania. Po, që aty e kom festivalin e por, big up për We Love Albania. Bravo, Duart Rokitje. Jënë të bërë. We Love Albania. Jep. Mani, se reklama. We Love Albania. We Love Albania, of course. A është detajis bardhe, dhe sa është detajis, sidomos në videoklipe, Kong. And Kong. Dhe në proces, deri sa plasohet Konga jote në platforma digitale. Dej sa so, kryet një kong, e din që liku so hek me mu, e bëj nervos shpesh në studio, po gjithmon e lypim ma të mire. A më e keni një kimi shumë të mirë, ju kom pa. Ekstremisht mirë. Sepse më para me ponu me juve në jackpot, po, dhe ke dalë shumë mirë edhe të atë. E di që e keni pas një kimi shumë të mirë, e ke shkujt tekstin aty për aty, kur jena kon të vila. Po, fekst të vila. Edhe? Me që liku një kena qatë kimi që e dina qa puna më ngën të që kjo kong, qa du të me shtu, qa du të me ik, po na herë më në më ko për naj pjesë, jo që kjo duhet me ko, na e thës duhet me ko, ndaj të bina një menim përbash këtë, po më pëlqen sa dhe që liku është detajist, edhe jetë mirë është detajist, kur e bën dëgjimin e fundit. Okay. Jetë mirë e ka dëgjimin e fundit, edhe i bën ose kritikat ose lavdotat, për ato jemi ekipë, jemi të jetë mirë se jemi ekip. Jemi tim, sepse po, e ndihmon një anë tjetër. Qashtu. Vera si ka qenë, e publikove edhe kangën me Lumi Bin, më përqyshëm. Po. Na. Hajde bujna qef, festojna me def. Nëse të tojna i sen, liri shoja nonen, kalzoj që i Albana në akcej me tupana. Me Lumin e kena vendos me boqit kongë. Una që unë s'kom pas në akon për Shqipe, kështu ta mën... Biga për Lumin. Po, zemë, Lumin është shumë i furt. Ta aldosh këndon. Lumi është shumë rapper i furt. Big up. Let's go me pjesën e dytë rikremi, bra. Hajde. Për bald me e njani prej djemëve të rritë të talentuar i që uajtur bardhi. Uroj që ku të rritët në nivelin botëror, prap na vjen intervjis me naj performancë. Unë menoj që artistat promovohen mirë të ti, pëse mos me ordhë. Falënderit shumë. Një big up për bardhin dhe modestin e ti. E në këto momente për qefin e bardhit e për qefin tem. Edhe një pyetje. Ti më pritë. Alo. Konga e radhës. Konga e radhës? Po, që ka me dalë, shpejt e shpejt, bam. Veç me thonë diçka... Që ka me dalë konga e radhë? Me Azetin. Okej, okay, nalo pra, tjetër. Konga ma e mire këti vitit, 2021. Aje. Jo ma e jotja. E kujt? Në përgjithsi. Aha. Dale. Botërën ki dale dre. Okej. Okay. Bira ngushta. DJ! We board in the house. Pa! Lubar! Yeah. DJ Lukbar, yeah. Ma ke ndrush ato DJ Lukbar në diqka. Po las ndrush ka Prishtina prej që u marë yeah. Tiran. E këto momente bërë fjallë për bardhe. Artist i ri i gjeneratës së. Cine gjenerat? 97.
Ej! New school. Në kohën kur uni pushka, Bardhi djali talentun i parëstuar deri në këto momente, në bashkëpunim me kolegët e ti, një talent i mirëfillt i muzikës son shqiptare, i cili vjen nga Kumanova dhe jeton në Heavyweight apo në Prishtinë. Pse zolli Prishtinën? Halo, nuk dihen arsye. A për shkak se industria e muzikës është më suksesshme? Apo pse producentin e ka që jeton në Prishtinë? Apo menaxheri ti jeton në Prishtinë? Apo ka ron turp but? Halo, nuk dihet arsye e bani. Albumi ti quaj kur Drëndafil. Kuna rëfej në intervjist arsye më se ka bo Drëndafilin. Si një Picasso i vërtit. Në këto momente në bashkëpunim me mua dhe Heavyweight meritën mjekicin, gjigantin e giganta, të giganta, e giganti i giganta, që quaj giganti. Party! Hey! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
ty pasaporta tu hy illegalito. I'm coming like incognito. Bravo. E ti s'vo mu habito, shoku tito. I noti po ju mbyto, tu buhite masito. Gringo. Fresh pe ma hollë kur menën e modhe produktiv. Fringo. A jom tir me FaceTime, mu një gjuj punchline. Lyb dashni, I have no time. Qikjo repturës, sin crime. I'm not basta, but I must rhyme. Kur po thëm, që s'jena me një lik besëm. Konkurent nuk t'kom. Na dë as jena me një lik besëm. Hite që pidoni, unë një kamën menu besëm. Ves gjell qfare se unë e boj se cilin zhonër. Kjo për ty o ondër. E kam një femën kotër, hedhe kotër. Kër dëshi jeni, kur për mu për mi. O ka do me mërdzu qeveri. Zonin tem se kisa edhe ti kishe knu. Për dashni këtë djali shumë po vun, vun. Lek po gjun, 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 ja. Unë jom artist, jom reper. Iho dhe buta, i du euro të buta. Qyqe ndryshe e ritme. Me ty s'me më morë ordinari. Të roma shpejtse me ty qky parashuta. Edhe zonin. Të shku si fishta me tre dostat malsis. Tu knu me lahuta. Po ikim pushime në Perugia. Birda e bukra fletushkat. Jetën e mirë Einstein. Ogaj, qelik i forte i sakt. Prandaj, e meriton me koma nalt. Motaj, SBS me kuror. Vallaj, vallaj, vallaj. SBS me kuror. Vallaj, vallaj, vallaj. SBS me kuror. Vallaj, vallaj, vallaj. Meritoni me kuror. Vallaj, vallaj, vallaj. Vallaj, vallaj, vallaj. Vallaj. Mytte, vallaj. Vallaj, vallaj. Meritoni i tren. Vallaj, vallaj. Meri qikat edhe ha, halat. Halat. Meri tesat edhe dadat. Dadat. Bajt fjarë për bardhë dhim psikopato. Hey! Po veç meritoni haloma psikopato. A je i tren të asha. Pak. Në këto momente, nga mëm Tirana, nga Shqipëria e madhe, këto vende bardhi prap me performancë. E kena dhe një, para se me më arrestu. Para se me të arrestua. E qa duhet me të bom për momentin? A i kiqe kiqen. Serio, a? Pa, pa. Sa vjet jeni për mjallon burg, publika? Asë një. Asë një. Bardhi, bardhi, bardhi. Ej, Gjigant! Yeah, yeah. Gjigant! Syt mu kanë qoru, si ëndeti kur t'jen kripa në sy.
Se ka po e cikit me blica, jo rën të hunger chipsa, se o ka rën me vipa. Femna jo te ma bur, ti e bukra ajo bisha. Dhe di love jo me studi jo, e jo stupid. Jom simboli talentit, ti je simboli glupit. Une jom kuzhinjeri e ti mbit është veç nëndem. S'ky so dis, po qa ki me bukur, di ki dulli yt. Hejterim tha vjus atë një tubi ki fals. Për qato koncertet e mija 8 mars. Po më për cilin to, ka cpo shokon Adidas. Në vend lindje tem rekord, 5000 shpirta tuk nuk bashk. Kom të tua s'moj mingu, homin fal je shumë fake. Ti shakon DJ, zërimin ma kishe djek. Ti shakon pronor, s'kish atir kur në diskotek. Ti jes si këndom i qkym, pej roki s'po muj me take like. Për këta dalla vergji, une jom feka. Zoti në gjenet me juve tu kish deka. Mu thërëm Pfizer për këta AstraZeneca. Sa herë shof Fiona me dos, ta shëndrojm shreka. Qfar hit e ki në studio, alla hilep se spichet. Bomba u mëntu, ama kur s'po ju kërset. E shita albumin e por 100.000. As po ju vjen more, une kom dhes që një vjet. O ky djali ri, 23, MJ, Babik, mi di naf si qata, buin panik. Krejt këta, duin me mpo të fail. Okej, tash sistemin digital ti qojna plumat me hotmail. E gjej vitën tu logarici me kon matematician. Po juve s'ju bëj hësop, nuk vlini as 50 cent. So kena pagu toksa në shtet, si vjet. Qas lek, ti si mera dhe 2 vjet. Koncert, haber po fulli fokte, e veç më së prekaveri. Sa her po të shohin dhipat, po thënë që ky pensioneri. A i ki seriosisht bëniri. Qysh po do mu shtytë rëllë të dy kongën vitin ziri. Psikopat. Prit të kome dhe diska, prit të kome dhe diska. Qysh psikopat. Yeah, yeah. Yep, plot trofe e mush athesin sy me hyte dhoma mesit. Flet suksesit fola eksis ma than zamren ja qes kejsin. Ne kum di ditën kur dhizim kafsho njici su arizi. Qato rije heki stresin me dy luqka si kur trejsi. Uzi bord, o guqi, sa veshka. Flesha mu sëmbo mu se talu dhipin pa tesha. Tri vjet burgën brek edhe prapëm shetu kesha. Zdo dhep që e kum pos ka dhiz ma si e kum desha. Qysh ke qaj në fund? Qysh ke qaj në fund? Qdo dhip që e kom post, ka dhiz ma si e kom desha. Fanderi shumë, fanderi shumë DJ Luke Born që gjithmon është me mu. Fanderit bardhit që son të erdi në emision bashkë mu meriton në kishë. Fanderit shumë për ftesën, këna qi e modhe. Shumë fanderit. Shumë fanderit. Shumë fanderit. Në majat ma të mlaja këtë suksesit. Duke pas parasysh që e njani prej djembe ma të mirë që e nja. Peri me e djarë shumë i kulturum. Falemderit. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Krejt dhe që gjithmonin e me mua meritën një kiqit. Falemderit shumë. Mirë sal. Ju duar shumë, ha? Kamelion studio. Alteri atje i paru shumë. Musë arrojmë GBG-un. Yeah. Të momente dritë dhe rinon një kiqin. E po ashtu dhe Vlamoritos. E shumë të tjetë. Që ju jenë në njësë që jenë në mu. Nga Tirana e madhe. Që ju duar shumë unë meriton mjekishi. Dhe Bardi e urojnë. Që gjithmon bukoroshet shkojnë në koncertin e Bardi. Gjithë. Për fund këtë bashkë. Brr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 r
2 pasat.